Të ndëruar dëgjues, kemi kaluar në rubrikën i ftuar i ditës me mua në studio si çdo javë, katekisti Aleksander Dimroçi. Aleksander, duke nisur më njëherë me pyetjen e parë të intervistës sonë, nga sa dini dhe keni lexuar, cila është periudha më e shkëlqyer e jetës së të krishterëve, për të cilën burremi dhe kemi për shembull edhe në epokën tonë? Po, falenderoj për këtë pyetje, është një pyetje shumë e mirë, edhe të gjithë jemi të interesuar të kuptojmë se cila ishte kjo periudhë e shkëlqyer jetës së të krishterëve. Është jeta në fakt e të krishterëve të parë, jeta e kishës së parë, dhe të dhënat për këtë gjë na jep apostulli dhe ungjëllori Shenjt Luka tek libri Veprat e Apostujve, që përbën edhe kronikën, si thuash ditarin e jetës së të krishterëve të parë. Ato duhet të përbëjnë bazën e jetës sonë shpirtërore të krishterë, ndryshe pastaj do të ishim thjesht të krishterë si përfaqësor ose ndoshta të rrem. Por më konkretisht, siç përmenda më lart, tek Veprat e Apostujve në kapitullin 2, në vargjet 42 deri në 47, na tregojnë karakteristikat e jetës së të krishterëve të parë. Ata ishin të përqendruar tek mësimet e apostujve dhe në komunikim midis tyre, në zhvillimin e Eukaristisë hyjnore dhe në lutje. Kishin një lutje dhe një mrekullim zotronte tek të gjithë sa shikonin mrekullitë e shumta dhe të çuditshme që bënin apostujt. Dhe gjithë besimtarët jetonin në një vend dhe i kishin të gjitha të përbashkëta. Shisin ara dhe pasuritë e tyre dhe i ndanin të holla tek të tjerë sipas nevojave të secilit. Çdo ditë grumbulloheshin me një shpirt në tempull, zhvillonin Eukaristinë hyjnore në shtëpitë të krishterëve dhe merrnin pjesë në tryezën e përbashkët të mbushur me gëzim dhe me thjeshtësi në zemrat e tyre. Lavdëronin Perëndin, sa gjithë populli i vlerësonte, dhe Perëndia shtonte çdo ditë besimtarët brenda në kishë. Por për t'u përmbajtur dhe asaj që juve that dhe kërkuat se cilët ishin të krishterët e parë, ishin ata që pas ngjarjes së Pentekostis, pra zbritjes së Shpirtit të Shenjtë në kryet e apostujve, dëgjuan predikimin e apostull Petros. Atë predikim që apostulli u fokusua tek thirrja dhe tema pendohuni. Dhe në këtë predikim u pagëzuan dhe këta që u pagëzuan ishin rreth 3000 besimtar dhe përbënin shoqërinë e parë të krishterë. Pra si thash ishin 3000 besimtar. Nuk than për shembull se këto që thotë ungjilli janë të pazbatueshme. Përkundrazi, me një vendosshmëri u përpoqën dhe bën realitet dhe jetë të vërtetën e ungjillit. Ishin ata të krishterët e parë, jeta e të cilëve ishte krejtësisht zbatimi i ungjillit. Jetonin të gjithë si një familje. Në përgjithësi të krishterët e parë ishin njerëz të thjeshtë, të njëjtë si ne, me të njëjtat probleme mund themi, me të gjitha vështirësitë dhe sigurisht me një mjedis tërësisht armiqësor. Por do doja të ndalesha në këto karakteristika që na thot apostull dhe ungjillori Luka në Veprat e Apostullëve, pikërisht në kapitullin 2, thamë se të krishterët e parë ishin plot devotshmëri për mësimin e apostullëve. Ishin duke pritur mësimin e apostullëve, thuhet aty. Po cili është mësimi i apostullëve? Ishte mësimi gojor i apostullëve për lindjen e Krishtit, me të gjitha të dhënat për jetën dhe mësimet e tij, për mrekullitë që kishte bërë Zoti dhe veçanërisht për pësimin, për kryqëzimin, për vdekjen, për ngjalljen e tij, pra të Zotit Krisht, që ishin të gjitha këto të reja, të çuditshme dhe si thuash nxisnin shumë besimin dhe përpjekjen e të krishterëve të parë. Dhe si e dëgjonin të krishterët e parë këtë mësim të apostujve? E dëgjonin pra me devotshmëri. Domethënë ishin duke pritur të përqendruar. Dëgjonin me vëmendje të madhe, me devotshmëri. Natyrisht kur themi devotshmëri, nërkuptojmë se brënda kësaj përfshihet edhe ajo vendosshmëria e tyre që të zbatonin me çdo sakrific mësimin e ungjillit që lëçitej nga dhe predikoi nga apostujt. Kjo do të thotë edhe për neve sot dhe është një mesazh shumë i mirë, duke marrë shembull nga ky grup i parë i të krishterëve, se duhet ta dëgjojmë me kujdes të madh fjalën e Perëndis, jo thjesht kështu kalimthi, jo që të kaloj koha, por me përkushtim dhe me kujdes. Kur lexojmë shkrimin e shenjt, dëgjojmë predikimin ose bisedojmë në një orë mësimi i katekizmit, ndoshta ose lexojmë një libër apo revistë krishterë që përmban pra një mesazh ungjillor, duhet të kemi kujdes të madh. Sepse aty është fjala e Perëndis që ka lidhje të drejtë për drejtë me jetën tonë dhe shpëtimin tonë. Njëkohësisht,
të dëgjojmë fjalën e Perëndis me vendimin që do ta zbatojmë. Këtë duhet kemi parasysh. Dhe një tjetër karakteristikë e të krishterëve të parë ishte se ata kishin një komunikim me dashuri. Mund të them se ky është elementi i dytë karakteristik në jetën e të krishterëve të parë, mbas asaj që tham, siç ju referuam në vargu të apostullit në kapitullin 2, se ata ishin duke pritur në bashkësi, pra duke qëndruar të gjithë bashkë. Ishin kaq të dashur midis tyre sa drithëroheshin të ishin kurdoherë bashkë, të kishin komunikim, të merrnin pjesë bashku në tavolina. Vërtet, kur tham se ata kishin dëshirë të ishin bashkë, edhe këto tavolina që ata shtronin, i quanin tryezat për bashka dhe saktësisht quheshin tavolina dashurie, pra të dashurisë. Sepse dashuria ishte e dukshme, ishte elementi kryesor. Dashuria jepte zgjidhje me të gjitha problemet e tyre. Këta të krishterë të parë ishin ndërmjet tyre me kuptimin e vërtetë të fjalës, ishin vëllezër midis tyre. Edhe nëse kishin ndonjë problem, e zgjidhin me dashuri dhe me fjalën e Perëndisë. Përsëri kjo për ne është një shembull i mirë. Nënkupton se karakteristika jonë kryesore në jetën tonë sociale, në gjithë sferën e aktivitetit tonë, të mendimeve tona, të veprimeve tonave, të sjelljes tonë, duhet të jetë dashuria. Duhet të kemi një shoqëri me dashuri, të lidhur midis nesh, por dhe me besimtarët e tjerë. Të drithërojmë që të jemi së bashku në kishë, në grup, në katekizëm, që të bashkuar midis nesh, të përballojmë me më vendosshmëri ngasjet, kurthet e të djallëzuarit dhe të nxisim njëri tjetrin, të ndihmojmë dhe të japim kuraj njëri tjetrit. Sepse nëse nuk jemi të bashkuar dhe nëse nuk kemi dashuri midis nesh, nëse nuk kemi një shoqëri e lidhur në këtë dashuri dhe në fjalën e Zotit, pra, e kemi shumë të vështirë të ecim në rrugën e krishterë. Dhe një pyetje tjetër. Ju cituat një varg nga Veprat e Apostujve që thoshte se të krishterët e parë ishin ngulmues në thyrjen e bukës. Përse bëhet fjala këtu? A është kjo një tjetër karakteristikë e jetës së krishterëve të parë? Një tjetër karakteristikë në jetën e të krishterëve të parë ishte edhe ajo që ju referuam në fillim të kësaj interviste, kur cituam nga kapitulli 2 Veprave të Apostujve. Atje ndër të tjera thuash se të krishterët e parë pra ishin ngulmues në thyrjen e bukës, na dëshmon ungjillori dhe apostull Luka. Çto thotë kjo? Do thotë që ata ishin ngulmues në misterin e Eukaristisë hyjnore. Dhe misteri i Eukaristisë hyjnore quhet thyrje e bukës. Ç'na kujton kjo frazë? Thyrje e bukës. Na kujton pikërisht darkën mistike kur Zoti mori bukën, e ndau në copa dhe u dha nxënësve të tij duke u thënë: merni, hani, ky është trupim. Dhe të krishterët e parë ishin pjesëmarrës në kungimin hyjnor. Drithëroheshin, domethënë dëshironin të vinte ora të kungoheshin me trupin dhe gjakun e Zotit ton, sepse kungimi hyjnor ishte ushqim i shpirtit të tyre. Kjo ka shumë rëndësi të madhe për neve, nëse duam të jemi të fortë, të mos lëkundemi përpara vështirësive, të kapërcejmë ngasjet, duhet të kungohemi shpesh. Tohet këtu me bekimin e atit shpirtëror, me një para përgatitje, nuk po zgjatemi pra në këto gjëra. Një tjetër karakteristik e të krishterëve të parë ishte, si që pam më lartë në vargjet, ishte se ata ishin ngulmues në lutje. Ishin ngulmues në lutje, pra ishin të përkushtuar në lutje. Me lutje sjellin fuqinë e Perëndisë në jetën tonë. Fitojmë, si thuash, nëse do të shprehshim kështu, aliancën e Perëndisë. Tema e lutjes në fakt është shumë e madhe dhe ne e diskutojmë shpesh edhe në emisione dhe programe të ndryshme të Radios Ngjallja. Ajo që ka rëndësi është që të kemi edhe ne etje për lutje. Lutja e të krishterëve të parë
kishte përfundime mahnitse. Ishin të gjithë, për shembull, po marrim disa raste, ishin të gjithë bashkë të grumbulluar dhe luteshin kur në ditën e Pentekostis zbriti Shpirti i Shenjtë. Ose një tjetër rast, në përzgjedhjen me të 7 diakonëve, u bë sipas lutjes së përbashkët. Ose kur apostull Petro ishte në burg, të gjithë besimtarët të grumbulluar bënin lutje të zgjatura, lutje të mëdha dhe me shumë forcë. Dhe rezultati kësaj lutje ishte dalja e apostull Petros nga burgu në mënyrë mrekulluese nga angjëlli. Apostulli shkoi në shtëpi ku ishin grumbulluar të krishterët dhe i gjeti duke u lutur. Gjithashtu kemi një tjetër rast me burgosin e apostullit Pavlit, tek e gjejmë këtë ngjarje tek letra e tij drejtuar Filipianëve, ku dy apostullit Pavli dhe Sila luteshin brenda në burg. Përgjigja u erdhi në çast, u bë një tërmet i madh dhe u hapën dyert e burgut, siç na dëshmon ungjëllori Luka tek veprat e apostullëve në kapitullin 16. Pra, lutja është shumë e rëndësishme për të gjithë ne të krishterët. Prandaj, duhet që mos të kalojë çdo ditë pa lutje. Dhe lavdi Perëndis në vendin ton, tashi që ka prej vitesh janë hapur kishat, është fituar e drejta e besimit fetar, duhet të lutemi. Duhet të lutemi jo vetëm në kisha ku shkojmë, sepse kjo është shumë e rëndësishme, lutja për bashkët, por gjithashtu duhet t'i kushtojmë rëndësi edhe lutjes son personale. Lutjes son individuale. Lutja, kemi thënë, është një bisedë private ku japim zemrën Zotit dhe tregojmë për vështirësitë që kemi. Prandaj nuk duhet kaloj ditë pa një lutje, nuk duhet kaloj ditë pa bërë një meditim, pa bërë një rrëfim, një pohim të vetes sonë, të problemeve që kemi, apo patjetër dhe falënderim dhe lavdërim për Perëndin. Nuk duhet kaloj një ditë pa një bisedë të tillë me Zotin, pra pa një lutje. Por le të kthehemi në pyetjen tuaj, një tjetër karakteristik e komunitetit të parë të krishterë, siç na thotë edhe te libri Veprat e Apostullëve, ishte se ata kishin besim dhe çdo gjë e kishin përbashkët. Të gjithë ata që besonin rrinin bashkë dhe çdo gjë e kishin përbashkët. Pra, karakteristikë e dyfisht është besimi dhe gjëja e përbashkët. Pa besim nuk mund të ekzistojë krishteri. Për shembull, fjala e parë që themi kur pagzohemi është besoria. Themi besoj në një Perëndi. Të krishterët e parë kishin besim të gjallë. Prandaj edhe nuk u trembeshin as për ndjekjes, as martirizimeve, as ironive, as ofendimeve, as përbuzjeve, as gjëra të tjera që i sulmonin. Me fuqinë e besimit, i përbuznin të gjitha dhe ecnin përpara. Të njëjtin besim të gjallë, të madh dhe vendimtar, duhet kemi edhe ne, nëse duam të quhemi me të vërtetë krishterë. E kemi thënë ndoshta edhe herë të tjera se nuk nevojitet vetëm thjesht besimi i fort, por edhe ndjenja filantropike. Sa të mira na jep Perëndia, nuk janë vetëm tonat, por duhet të shijojmë së bashku me të tjerët. Këtë duhet ta praktikojmë që tani. Madje është mirë që të ndihmojmë edhe moshat e vogla, nëse jemi prindër, patjetër të injektojmë, le të themi, këtë virtyt të dhënies tek të tjerët, të ndihmuarit tek të tjerët, që të këta fëmi që në moshë të vogël. Dhe të jemi të gatshëm të ndajmë të tjerët sa më shumë të mundemi, të mos i shijojmë të vetëm në mënyrë egoiste të mirat që kemi, sidomos ato që janë teprica. Duhet të ndajmë ushqimet, nevojat të tjera materiale, nëse kemi mundësi të ndihmojmë të tjerët që kanë fare pak ose nuk kanë, ose meqense përmenda fëmijët që t'i mësojmë ata të dhurojnë, pra të japin, t'i mësojmë ata që nga lodrat e tyre të heqin një ose dy mënja dhe t'ja dhurojnë një fëmijë tjetër që nuk ka fare nga këto lodra, ose në një fëmijë i cili nuk ka libra, t'i mësojmë fëmijët tanë që në mos një lodër të dhurojnë një libër, t'i japin një laps, t'i japin diçka. Pra ideja është të kultivojmë këtë ndjenjë filantropike edhe tek fëmijët tanë, jo vetëm tek vetvetja që patjetër që duhet ta bëjmë këtë gjë. Për shembull, për ta përmbyllur ndoshta këtë sinën temë, kampingu që organizohet nga kisha ortodokse, jeta e përbashkët aty shoqërore ndoshta është një rast i mirë, se atje të gjitha gjërat janë të përbashkëta. Ndoshta është një ikon shumë e bukur e kësaj që po themi, pra
një nga karakteristikat e të krishterëve të parë që për të cilat na tregon libri i veprave të apostujve. Dhe një tjetër karakteristik e fundit doshta që do të thoja është se të krishterët e parë kishin adhurimin tek Perëndia. Me një mendje të vetme çdo ditë në tempull, thotë veprat e apostujve, ishin të krishterët e parë, duke lavdëruar Perëndin dhe duke gëzuar fjallën e mirë në të gjithë popullin, respektin në të gjithë popullin. Këtu shohim se jeta e të krishterëve të parë ishte një adhurim i përditshëm i Perëndisë. Të krishterët e parë nuk kishin tempuj, megjithatë në fillim grumbulloheshin në tempull në Jeruzalem, pastaj në shtëpi të ndryshme ku dëgjonin apostujt predikimin e tyre, lavdëronin Perëndin dhe thuajse çdo ditë ata kungoheshin me trupin dhe gjakun e Zotit. Këto takime të tyre ishin të gjalla, kishin hirin e Shpirtit të Shenjtë, psalnin të gjithë bashkë, lexonin shkrimin e shenjtë dhe veçanërisht psalmet. Më vonë pastaj në historinë e kishës, siç e kemi, dolën dhe katakombet, pra tunele ose banesa të fsheta nëntokësore, ku të krishterët mblidheshin në mënyrë të fshehur, për shkak se përndiqeshin nga perandoria të rëshme romake, pra vraponin në katakombe që të lavdëronin Zotin, ndonë se mund të rezikonin dhe jetën e tyre. Dhe një farë mënyre, jeta e të krishterëve të sotën përballon mjaft vështirësi, ashtu si jeta e të krishterëve të parë deri diku, të cilët i tallnin dhe i kërcënonin ashtu si edhe tani ndoshta. Rrezikonin nga idhujtaria, ashtu si rinia e sotme që rrezikohet nga idhujt bashkohor, nga figura të sportit, nga parat, nga hyjet e ndryshme të kinemas, të futbollit, të këngës e të tjerë e tjerë. Pra, të gjitha këto rreziqe dhe ngasje. Përgjigja më e mirë është pjesëmarrja e gjallë në adhurimin e Perëndisë. Tham mjaft gjëra për të krishterët e parë që ishin të parët ata, jo vetëm në kohë, por edhe nga cilësia. Natyrisht të gjitha këto i tham jo për të bërë histori, por që të imitojmë edhe ne jetën e tyre në komunitet, sepse të krishterët e parë janë shembuj më original për imitim. Për këtë pra edhe duhet t'i admirojmë. Në përgjithësi ata që admirojmë i kemi për idealin ton. Për shembull, nëse më thua se cili është ideali yt, mund të them se çdo bëhesh, këtë njeri mund ta konstatoj mjaft kollaj. Pra ideali ynë janë të krishterët e parë. Veçoria e tyre krishterë ishte e gjallë. Ata nuk llogarisnin mendimin e të tjerëve, nuk shqetësoheshin se ç'thonin të tjerët për ta. As nga kërcënimet e tyre nuk pyesnin, as nga ironitë dhe as nga çdo gjë tjetër. E konsideronin veten e tyre të lumtur sepse ishin të krishterë. Prandaj edhe ne kur nuk duhet ngurojmë të themi se jemi të krishterë, të jemi të krishterë të gjallë, sipas shembullit të krishterëve të parë. Dhe të ecim në gjurmët e tyre, pra të zbatojmë të gjitha karakteristikat e veçanta për të cilat folëm sot. Dhe parulla jon le të jetë në gjurmët dhe në shembullin e të krishterëve të parë. Aleksandër, të falenderoj shumë për intervistën. Të nderuar dëgjuesi, kemi ardhur në fund të emisionit për sot, që ndroni me programin tonë VIM. Bashmirë dëgjofshim. Ndoqët të ftuarin e ditës.